E nisim me njëherë me zhvillimet më të fundit të ditës. Ministri i Jashtëm Nikos Dendias, ministri i Jashtëm grek, viziton sot Tiranën dhe takimet e nis vetëm pas pak në Ministrinë e Jashtme me ministrin tonë të jashtëm në detyrë Gent Cakaj. Për më shumë do të lidhemi me kolegen Marcela Karapanço, e cila do të ndjek agjendën dhe zhvillimet të tjera. Marcela, përpara se të ndalem tek agjenda e ministrit të jashtëm grek, shohim këto pamje, zoti Idrizi, ashtu siç ishte paralajmëruar PDU dhe shoqata Çamëria kanë nisur protestën, apo jo? Denisa, së pari duhet kërkoj ndjesë mbase edhe nuk dëgjoj mirë dhe nuk ju dëgjoj shumë mirë, por dëgjohesh mirë, Marcela. Në kushtet kur protesta është duke u zhvilluar në këtë momente. Që po padyshim që po shoqërojnë gjithë anëtarët e Komunitetit Çam, sepse ne nuk e dimë se ku jemi këtu. Jemi në Shqipëri apo jemi në Greqi. Nuk lejohemi të bëjmë një protestë paqësore për t'i kujtuar ministrit të jashtëm grek kur do heqi ligjin e luftës me Shqipërinë, sepse tu po bëhet një situatë lufte. Kur do kërkojmë falje për tragjedinë mbi shqiptarët e Çamërisë, mbi okupimin e Çamërisë, mbi të drejtat e tyre dhe për shumë çështje të tjera të cilat ne jemi detyruar. Kur do japin ata statusin e minoritetit etnik shqiptar, por shqiptarët e Çamërisë që jetojnë pikërisht në Çamëri dhe që pushtetarët tanë shkojnë mishohin, sa herë që shkojnë me pushime. Kur do japin këtë status për Ravanitasit, e kanë pas në vitin 1927 shqiptarët e Çamërisë dhe Ravanitasit statusin e minoritetit etnik. Dhe pse jam i detyruar t'i kujtojmë me forcë e unukut që e kemi vënë këtu, edhe Edi Ramës që e filloi këtë punë duke bërë një rezolut për shqiptarët e Çamërisë, që do dilte një herë në 6 muaj, që të raportonte në parlament dhe që betoi më shumë se sa ne ke kopshi i basketbollit për çështjen Çame. Dhe na u kthye nga kalorësi i Çamërisë, na u kthye Kali Trojës i Greqisë. Sigurisht që ne nuk ka forcë që të na mbajmë dhe jemi në të gjithë drejtën tonë që të protestojnë. Sepse qeveria shqiptare ka fshehur agjendën shqiptare krahasim me Greqinë. Sot ka avancuar vetëm agjenda greke. Varrezat e ushtarëve grek që erdhën si pushtues dhe nuk e kujtuan një herë për varrezat e shqiptarëve të Çamërisë që dërgjen nëpër shtëpiat e tyre. Bën ligjin për toponimet. Do ta vazhdojmë deri në fund. Bëm ligjin për toponimet. Po padyshim që na u refuzua leja për shkak të Covidit. Po kur Edi Rama bën asamblenë e Partisë Socialiste dhe mbledhje pafund të partive politike, sigurisht që Covidi nuk është problem. Ne që të vendoseshim këtu me pankarta 2 metra larg nga njëri tjetrit, për ne ishte problem. Por po i drejtojmë gjithë shqiptarëve. Nuk e zgjodhëm ne kohën e Covidit për të bërë protest. E zgjodhi pikërisht ministri i jashtëm i Greqisë, që edhe në kohë Covidi nuk resht së bërë presion dhe Greqia të përdori duart e forta dhe na thonë që kanë ardhur për 12 miljet këtu. Ju lutem, mendojnë edhe kujtoni, nuk ka më Shqipëria për të lëshuar tokë apo det. Bollë pa drejtësitë historike na kanë darë që në vitin 1913. Në qofse i kërkojnë, më falë, kam dhe i gjë për thënë, në qofse i kërkojnë 12 miljet i kanë në Prevez dhe në Art. Më vjen keq edhe për të gjithë punonjësit e policisë. Nuk kemi ardhur aty për ta. Absolutisht, ata janë vëllezërit tanë, janë shqiptarë, por sigurisht që nuk mund të përdoren për të na shtyrë ne dhe për t'i dhënë udhë ministrit të jashtëm Greqisë. Ne jemi shqiptarë dhe tragjedia e shqiptarëve të Çamërisë është një tragjedi që dhëm, jo vetëm për shkak për masave me mira veta të vrarë, të prerë, të zhdukur, por dhëm edhe për një fakt, sepse Shqipëria që kemi ne sot është pikërisht për shkak sakrifikimit të Kosovës dhe të Çamërisë. Dhe nuk besoj që ka burr shqiptar që mund na shohë ne në këtë pozicion me pleq 80 vjeçar, që nuk munden dot të shkojnë shohin shtëpiat e tyre dhe ne të vazhdojmë të jemi muharxhir në Shqipëri. Absolutisht që do vazhdojmë të protestojmë dhe i bëj thirrje të gjithë shqiptarëve. Nuk mund të lejojmë më që idiotët e dobishëm të Athinës në Shqipëri, e unukët që rrinë nëpër zyrat e shtetit shqiptar, të vazhdojnë me devizën e Greqisë dhe të Serbisë. Çfarë e tyre është e tyre, çfarë e Shqipërisë është e diskutueshme. Boll më dhe s'mund të jetë. Zoti Rama ka kërkuar që të ketë një faktor të tretë ndërkombëtar për të diskutuar çështjen e 12 miljeve. Më falë, e keni pa zotin Rama që siç është rokambolesk, është kudo është edhe në politikën e jashtme shqiptare. Fillimisht kur
Kryeministri i Greqisë deklaroi që do sjellë një dekret për të zgjeruar me 12.000 ujëra territoriale drejt Shqipërisë. Zoti Rama tha e ka të drejtë Greqia këtë gjë. Pastaj na tha që nuk e ka me ne. Kur u kthye nga darka e bukur, që hëngër me kryeministrin e Greqisë, si mundet kryeministri i Shqipërisë deklaroi hëngra një darkë bukur me kryeministrin e Greqisë që nuk heq ligjin e luftës, që nuk njeh çështjen çame, që nuk njeh Kosovën apo me 10 gjëra tjera. Ju kam thënë, keni parasysh premtimin e kësaj qeverie dhe zotit Rama për censusin me vetë deklarim, betejë që kemi bërë para 10 vitesh. Sigurisht që e kam bërë qartë, marrëveshja e Montego-Bayit e vitit 1982 jep të drejtë nënën e saj në parim shteteve, po në pikën 15 thot aty ku lejon gjeografia. Dhe po e bëjt qartë për ju dhe për gjithë shqiptarët. Shqipëria i ka të përcaktuar dhe të delimituar kufit toksor dhe detar me Greqinë dhe me Serbinë. Që në vitin 1913, pasaj me konferencën me traktatin e Firenzës të vitit 1925 dhe sidomos me vendimin dhe dakordsinë e traktatit të vitit 1926 për delimitimin e ujrave territoriale midis Shqipërisë e Greqisë. E thënë kështu, Shqipëria dhe Greqia bazuar edhe në vendimin e gjykatës kushtetuese, e cila thot ujëra territoriale Shqipëria zotron suverenitet plot. Shqipëria me Greqinë ka për të biseduar vetëm për një gjë, për shelfin kontinental dhe për zonën ekonomike, jo për ujëra territoriale, dhe ky është vendimi i gjykatës kushtetuese. Çdo njeri që thot ndryshe, pa dyshim që bën tradhti kombëtare ose është debil i bindur dhe i lindur i Athinës. Ju falenderoj. Mediat greke sot kanë folur se palët kanë rënë dakord për shkuar drejt gjykatës ndërkombëtare. M'fal, kjo është një ndër çuditë rradhës, sepse ne gjithmonë të gjitha gjërat i marrim vesh nga mediat greke. Keni pa ju në herë që të bëhet transparence nga pala shqiptare se qa bëhet me palën greke, për qa kanë rënë dakord. Nëse ne bisedojmë për shelfin kontinental dhe zonën ekonomike, kanë nga 70 vjet njerëzit apo shtetet që bisedojnë për këtë gjë. Qa nguti kemi ne? Qa nguti kemi ne? Ngutin e ka Greqia. Kini parasysh Shqipëria do të ishte shumë e vëmendshme dhe në marrëveshjen Italisë me Greqinë për delimitimin, sepse dhënia e 12.000-ve ishujt Othonoi dhe Rikuza pa dyshim që afekton zonën ekonomike shqiptare. Dhe këto jo se i them unë, i bëj thirrje kryeministit të Shqipërisë që të asistohet, jo nga unuk dhe mumje që nuk e din as historinë e Shqipërisë, por Shqipëria ka burra dhe memorie historike akoma. Ti drejtohet Shaban Muratit, Xenofon Kristafit, Plum Gjufit, Myslim Pashajt dhe shumë ekspertë të tjerë që të kuptojnë dhe i herë tjetër se Shqipëria boll ka humbur territore dhe nuk mund vazhdojmë më që të jemi rajat apo ta lejojmë Greqinë që në vend të arsyes dhe dijes të përdorë duart e forta. Prandaj po them, çështjet kombëtare, heqja e ligjit luftës, çështja çame, çështja e detit dhe shumë lëshime që kemi bërë për varrezat, për censusin, për ligjin për toponimet dhe shumë të tjera, zgjidhen dhe do të marrin zgjidhje vetëm kur shteti shqiptar t'i trajtojë me dinjitet, me reciprocitet edhe me dije. Mirë, Marcela, zotin Idrizi e pyete nëse kanë marrë apo jo leje për mbajtjen e këtij tubimi përpara Ministrisë Punëve të Jashtme, ndërkohë që zoti Dendjas pritet të mbërri pas pak minutash. Nuk është marrë, pra nuk i është dhënë leje, të paktën nga ana e Policisë së Shtetit për mbajtjen e këtij tubimi për shkak të pandemisë, apo jo? Jo, situata këtu është paksa e vështirë, Denisa, për sa kohë jemi në kushtet e Covid-19 dhe sigurisht edhe për shkak të këmbguljes së zotit Idrizi për të qenë pranë portës së Ministrisë së Jashtme për të parë nga afër edhe ardhin për të protestuar paqësisht sipas tij përsa i përket situatës së ardhjes së ministrit të Jashtëm grek në Shqipëri me një agjendë sipas tij të përcaktuar më herët, por që nuk përfshin të ligjin e luftës apo të drejtat e çamëve pra të Shqipërisë. Pikërisht për këtë gjë ka pasur edhe fillimisht një përplasje fizike deri diku me policinë me uniformat blu deri në momentin që është vendosur pikërisht ky anë e kordonit me policë që të jetë limiti deri ku mund të lejohen. Fillimisht ka qenë ana tjetër e urës së vogël pranë Ministrisë së Jashtme për të qëndruar pikërisht në këtë momente, por sigurisht kordonët e policisë përpara nuk lejojnë kalimin e protestuesve, të cilët kanë ardhur me pankarta në duar
ndërkohë që tashmë zoti Idrizi është larguar. Zoti